Data 16, ditë ferri për mua. Na ndau nga ty vëllai im i zemrës. Atë ditë, edhe dielli humbi shkëlqimin për ty qante. Jeta është vendosur në udhëkryq, e ti, ti zgjodhe rrugën më të vështirë, pse nuk u rrëzua malli kur ti shkove atje? Pse nuk u këput ai litari pa shpirt? Pse nuk më ndëgjove? Tani, nuk e di se po mundem pa ty, pa shokun tim të ngushtë. Mallkoj atë ditë, kur shkove, më mbushe me mall e me dëshpërim. Edhe pse kaloi një vit, duket si një ditë. Pasi as ditët nuk e mbushin boshllëkun tim. Tani je një engjëll e po më shikon nga lart. Po sheh se sytë e mi nuk kanë të ndalur së lotuari për ty. Tani je një engjëll, je i lumtur përkrah Zotit. Ta premtoj që do të harroj, do të harroj vetëm kur shpirti im të vijë një ditë tek ti. Atëherë do të jetojmë të lumtur të dy përjetë.